Për veti pas mësova. Për veti? Po. Po nuk shkojnë këto punë këtu, o, Halilo. Po janë njerëzit, janë mësitat. Nuk është ajo veç hajt, po më pëlqen, edhe ec. U pas mësova. Është i vareni. Krejt renet i di. Krejt senet i di që shkujnë. Po sot, nuk ka met mi besu kërkujna. E qaj njerin unë për krejt qetër sen, ta kryn punën, ta bën llog krejt në tana ondë. E kështu si Samet, ti i dish ma mirë që shkujnë të rene. Jo. Samet bre pasi Mustafë mi besu kërkujna. Po unë të të ngju far burri je, far familje je. Edhe ta mësojna drejtet e ti erdha. A besoj diçka? Që 4 ditë nuk kom shti gjë n'sy. Të menu, të e bon plan, qysh me ardhë, qysh me thonë, shka po më thush ti, shka pa të thonë e tyje. Se unë e di fort mirë, se ti nuk e ki let. Se e ki rrit, pis voglije. O, mu është të më kënë zonë, more Halil. Se... O, për këtë qikë, krejt botën me shetit. Nuk muj me thonë, ha, të lëshoj që të, se që të ka mirë, e që të bohet rahat. Po, kanë thonë edhe tjetra, qika është e derës huj. Si sot si nesra, dikuj do të m'ja dhonë. Po, ty apet, bilet në gjë, edhe familjen tone. Po qëre, mu ke qikë nuk ma prish. Nesra, do me i thonë me dalë të udha e Kreunit. Edhe takohni mes veti. Njoftohni ma shumë. E tani, qysh t'ja merr menja dhe qikës? E ishalla, qysh këftë hajr e mirë për dy partë. Mos mos toft, ti i di shënenët ma mirë që shkujnë. Qysh thosh ti qashtu kemi abo. Ja, ja. Ishalla, veç mirë e hajr për dy partë. Ty mira të Po më rrit. duket sikur me hjek gjysën e zemrës. O e di ta besoj, Po, se unë e di që kjo ditë një ditë ka me ardhë. Po apet ma mirë, dikon si e në edhe tjetra po të kallzoj. Po kam qef. Shehri, është tjetër muhabet. Unë sot për nesër se dhe i kom bo edhe vjetë. E kjo martuhet, e isholla i forë Zoti fëmi, e mjekun ma ngat, e senet ma ngat, se vallahi që kom katune pak ma problem. E kështu që zërko ka boll, po kjo është një punë që duhet më kry. Qysh thosh ti abo. Isholla e mrome me hajrë, Apo më jep izë mua. Izë për Zoti. Zoti thosh bereqet, Bereqet e unë e paç. heca, e qashtu për qysh, qashtu pelojmë. Që ashtu pelom hajrë likoft, e që shkoft hajrë. O, shoku jam. A e lull? Ja, qa bo në drin? Zbona kur gjë. Pa erdha me të kallzu diçka veç ty. Që, e pse veç mu? Po atë këm shok ajo. E njeri me shok mundet me full shlirë. Diçka pas ka pjellë po get. Për dhem po me nëna? Jo, ka vakt. Haj aty edhe një muj nuk më shtohen. More ti, Kogja hajgarexhi je, po hajde fol, qa po te me m'kallzu veç mu? Ngom, po m'duket du mu martu. Jo po m'duket, jo, po mu martu edhe shpejt bile, kuf kismet. Ah, ti po m'duket, ka ke ardhë me m'thirrë n'darsëm. Po, në ndarsëm me thirrë, po se po. Po nuk po di a po bëhet sigurt. Ai, sigurt veç deka. O, li Allah hile, unë po du mu martu, ky ma përmend deken. Unë thash që veç ajo është e sigurt. O, Ilir, nuk erdha me më pleqnu, po erdha me thonë a po ma kry një punë. Hajde fol, çfarë pune? Qyre, erdha me thonë a po m'i run delet, se që tri dit nuk e kum pa qiken, e malli më ka marrë. E deshta me shku që aty ku jena pa për herë të parë, nuk po të thom fol, po të paguj. A, ja ty besmoj. Qysh more s'mun? Po unë me marrë pare po të lës. Jo, se që so herë janë hi dhet nëpër grunijet hallkut, e me ardhë dikush me më rrej mu, ata menojnë se jo një kum lonë. Ja ty be smoj. Ja, ja, qyre. Për këta gajle mos ki. Që të rrej dikush, unë e kam me marrë hak për ty. A, kur të më rrehin, mos merr hak hiq. Po, a din qa, thuj Sabris se ai njeri të nejtë, badi avgji. Ato edhe me rreh dikush, sen keq nuk len, se unë i kam 100 punë. U e desha se hori jëtë. Aq se e di qa bëjën. A, po më duket, ja pas kam lidh dikush bejt, se sa këtë re nusje heq. E orë të më nëhet me malon kile. Pa ja. Era, Po, bab, hajde babës që të se i kam da fjalë me ty. Oj qika jem. Ti e din baba sa don ty. Po, bab, e di. E din që ty të kam si dritën e syve. Edhe njerin që kam qef me pa mas mirin këtë jetë je ti. Edhe unë, bab. As vehten nuk kam qef me pa ma mirë se ty. E tash je rrit, je bo e madhe. E është ardhë koha mu feju. Jo, bab, unë jam e re. Baba ko qef, sa je e re, me pa të të lulëzu jeta e me kriju familje. Se me dek unë, dy sy qelë kanë me met, nëse nuk shoh ty, me djem e me vajza të lumtne, e me i përqafu ata thmit tunë, e me i dasht. E për qata, kum vendos me të feju. Jo, bab, unë s'muj me t'lanë vetë, bab. Ti ke nevoj tash më shumë për mu. O që ashtu është qika jem, unë e kam nevoj për ty gjithë. Po ti nuk munësh me humbë rinin tone të m'bo hizmet mue, unë e gjithë në dyqysh. Unë e du me të pa vetë me sytë e mi, sa t'jam gjallë. Bab, unë s'muj me t'lanë vetë, bab. Nuk është kjo zgjidhje, oj qika jem. Ti duhet më martu, me kriju familje, me të lulëzu jeta. E me kë po don me më feju, bab? Me Halilin, me atë punëtorin që po vjen këtu me punu të na, o është djali i mirë, me sa edhe familje e mirë, e në babën e ti e krejt janë familje e mirë, e, edhe besa në sheher është, ato janë senet ma ofër, e ki e shkollimin ma të letë, e, e ki e ballantën, mos mu dikush ato. Munesh me qu te mjeku ma let, e naj fshat me kon është ma zor. Jo, bab, jo. Po çika jem, ngoje babën se unë po munohna për të mirën tone. Mos ma prish, dil tako me djalë. Unë i thash nesër në ora 12 me dal, se e di që ti nuk ma prish. E mos ma prish, për hatër të babës, dil fol me djalë edhe këqyre se ka me të pëlqy. Se ty nuk të ka ra me fol me to. Në rregull, bab, veç për hatër tënd, do e takoj. Eh, qashtu çika jeme. E ishalla ju prine mora, e bohet qysh ma s'miri. Në rregull, bab, se t'jetë ma mirë. Ani çika. E mirë, bab, po ku kam me u taku unë me ta? Te udha e Krunit, në ora 12 i thash. Mos harro çika jem. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë ju. Nështë ta po më gjuish. Po, më dhe. Punëtori juj. Po, e di. Si se dhe po të plan mu zatit me ty, e? Nështë të ka kallzu. Po, më kallzoi baba. Deshta mu zatit me ty edhe me bisedu pak më gjërësisht, se pi qasaj dite si e morë me punu te ju, si të kom pa ty aty, jo dhe drejt po të kallzoj më ki hi në zemër shumë. E pse? Pse më ki pëlqy. Më ki pëlqy edhe kom pas qef me lo mu zatit me ty edhe tash pi sodi ti vish me mua në shpi tem. Jo, unë nuk muj. Ja, ja, pse, pse s'mun? Nuk muj. Po pse s'munësh? Unë jam ardhë veç hatri babës këtu. Baba më ka thënë mu zatit me ty, me krye, me shku në shpi tem. Unë e kom fol me babë tonin, ti ki me ardhë sonte te na dhe Jo, nuk ki shka nuk vi. diskutojnë. Pse nuk vjen? Nuk vi. Unë kam ardhë veç me kry amanetin e babës edhe kaq, me shku në Unë jam shpi tem. ardhë në të kupo në shpi t'juj atje edhe, edhe jam dashuru në tyje. Edhe Unë nuk ka kam ndjenja për ty. Edhe nuk ka kusht që mundet më largu prej teje ose ka ka shkru mu bo gjake i dej në fyt. Edhe Nuk hec kam mos ma ndjenja diskuto për ti ty. mua. Së më Jo! shtet në zërë me të ngrej unë me Nuk qu, dua! me qu zhak ty në Nuk shpi dua! atje. Hec! Nuk dua, jo! Hec ma i ko. E bre, kush je ti? Çka e ka të? Kush je ti? Kush je? O, vesh mas të zatet shumë në dy! Erë! Erë! Erë, nalu! Erë! Nesër, në ora një, te Kroni me ardhë gjithë qysh, o bo! Okej, o bo. Et. A u lodhe, bab? Jo, çika jem. A ku ke ardhë? Po, bab. Qysh kalove? Mirë, bab. Qysh të dok, çika jem? Mirë, mu duk, bab. E kena la nesër mu zatet apet. Nga ora një. Po, po në të njëjtin vend. Shumë mirë. O theke baba ty se. Unë e njoh ato, ajo është djali i mirë, i familjes të mirë. Unë e di që të vjen zor edhe tyje, po është ardhë koha, nuk ka tjetër rrugë. E, sa më bo qefi, po, mirë shumë. Drin? Erë, qysh je? Mirë ti? A je mirë? Mirë. Hej, dje kur të thash me ardh qëtu, a din për qa? Kallzom qa puna e qatij djali se më ka tmerru, hala me trauma jam pej djeshi. Baba më ka thënë me e taku at djalë. Qysh baba? Po, baba, dhe unë veç doja me i qëndru në fjalë sa me e taku dhe me u kthy në shpi. E për qa m'u taku ti me to? Baba ka dasht me më feju me të. Qysh? Po, dhe ai donte me marrë me zor me më çu në shpi të vet. Ndërkohë që baba më ka thënë veç me e taku edhe m'u kthy në shpi. A je zatet një herë tjetër me to, jo, a veç jo, atë ditë? veç atë ditë. Qa të thojke? Më thojke me shku në shpi të vet me të. He, vaj farë qeni. A je sigur që s'ki sen me to? Po, shumë e sigurt. A më don ti mu qysh du unë ty? Po, të du. Qyre Erë? Po. Unë du shumë. Edhe unë ty. Edhe po ta jap besën, që pos teje nuk e marr kërkon. A ma jep ti mu besën? Po, ta jap dhe unë besën ty. Unë kam me shku te mixha, e kam i thonë me ardh mësi te baba jot. Se unë babën tën e njoh. Në rregull. A ma jep fjalën që veç dekja me na do? Po, veç dekja na ndan. Edhe unë po ta do fjalën. Edhe eh. unë ty. Ali Halil, a je mirë a qysh je? Kërqysh nuk jam. Pse? A më thove, bërba që më thove, del te 12 ora te rruga Kronit. Po. Kesh aty, rrafsh, n'dash besën, n'dash jo për mi 3-4 orë kom prit. Jo, mëre. Prit, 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 dikura erdha e mesa jote, qika vllavit tënë. Besë dy llofe, i kom ndrru krejt me ta. Ja nisa unë e hina në muhabet, e livdova. Jo si e livdova, po e kallzojsha shka realiteti. Thash qyre për qika mirë, thash po më pelqen. Mixha jot na në Gjeneve, e din çfarë shpije jem. Na jetojna rreth shehrit. E i kallzova krejt. Unë e drejt kallzova atë ditë, unë pa du me marrë për gru. Me kriju familje me to. Po, qashtu. Tu u bazu në familje tonë, çfarë farë, çfarë familje jeni. Vish ma ka bo esma, se s'do e se, vish këtë ka bo e të ka qitë. Qa po thuaj? Unë e thirr, nalo, nalo, as që më këshyrke në sy bile. E sa mirë jom sjell me to. Era! Era! Po, bab! Hajde ka! S'du! Pse bëre? Nuk du, bab! A di çka? Lema ti mu këtë punë, se unë e kry. Unë e ta lon edhe ty të besoj mas shumë ti. Qysh thosh ti? Tash edhe atë ditë. Jo, jo. Tash edhe atë ditë. Qysh thosh ti e bojna. Unë po çuditna se nashta i ka ra si papritma se... Ja, ja. Edhe ajo ja ka mundësi. Po, ja, ja, ja. Nuk... Unë e ndreqi, mos u mërzit ti për këtë punë. Unë po më jep izë mua. Izën për zoti. Se ke po m'bje bo aki su ku me shtinja në isan, po po të Jo, kallzoj jo, jo, realitetin. jo, ama Se ti e din ti- çfarë çfarë familje, çfarë djali Po jam. e di unë e njoh ty e ta njoh babën e babgjyshe e familjen krejt. Jo, po ku ju? O, mixhë! Po hajde, po hajde ne. Qe, mirë, qysh je ti? Vallahi, qe? Mirë, a mujta u lodhe? Vallahi, ka pak, a po lodhesh ti, a qa po Jo, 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 bo ka pak, po munohem qështu, ka pak ajtrohes, diçka, diçka, që tharë, ko me prej ka pak, ma krasit, ka Ani, pak. ani, se unë erdha pak me punë te ti. Ani me punë, po ka punë këtu. Unë po lypi argat këtu, veç më më mua pak. Ja, ja, miq, me tjetër punë erdha te ti. Hajde koft. Ti Mustafa e Hajde. penxhe. E në gjë, Mustafa. E nga. Unë jam ardhë me shku tim si taj, Hajde koft. për qiktina. Au, të Mustafa. Po. Vallahi, bre nip. Më thonë drejtën diçka, Mustafa. Jo që është burri liga diçka, po pak si ronë është. E është pak si zërshëm diçka, s'po di sa muna unë aty më bo diçka, po kon mirë bre nip, mja qut dikon të tërkon. Nashta i di ma shumë renet, nashta diçka pak ma mirë, muj na kry punë aty ma kallaj, ma let. Qëre miq, unë me qiktina jem zatet. E na zatet një, dy, tri here, jena po, e kena fol. Po unë po du me shku renit, qysh a zakoni. Ta man si kur burrat. Me qunë sitin e me lyp qiken. Se na me qik jena besatu që pas njoni tjetrit nuk e morëm kërkon. E veç vdekja mund me na do. E miq, po du me të bo sebep ty me shku te Mustafa. Këtu ka ka shku puna ka za largë pasi që punën bre nip këtu. Po, vëlla. Dhe si sholla, u prind fati mirë, e ja bojmë dyqysh, po unë e kisha thonë që nuk muna bile s'paku një 2-3 dit dejt të kryj pak që ta që të do pune, kom ka pak i truze, ja frej do sene, marr mosa diçka e tani. Jo, jo, miq, Qyrëm. ka dal. Ama mu sakicën. Unë e ti kry këtu krejt, veç shko e mos ma presh kryma qitë punë. Veç kallzëm çka ka me bo këtu. O qyre, që që sët mundët daj krastit, ka pak në një ma t'hull, e pren, e rëzën, se pak ma e shliruhet edhe mali pak e sene, po, që shtu pak merr ma fry mirë. ma mirë. Po, Hani, ka miq. dole mos u lodh, mos u go. Hani, hajde, hajde shko ti, kalosh mirë, e inshallah. inshallah, hajde. Hajde, faleminderit, miq. hajde. Hajde, kalosh mirë. Ku je mëre ti? E çka u bë, bab? Me demek, hala s'pe din, çka u bo? Jo, bab, hala s'jam të ditë. Çfarë u bë? Oh, kuku për mu, oh, kuku për mu si jam gjallë. O, ma mirë i shkon, unë me kon në vend vllot tem, e, se ai ku është? E pse, bab, çka u bë? Qysh më qika jam qa u bo? Po, a cita unë me fol me njeri, a cita me ma morë ftyrën. Bab, unë fola me njerin. Po fole, e kishe knaq. Jo, bab, unë fola me njerin tamam. Qysh më në taman? Po, ai më bab. tha, ai më tha, veç u dal, as një fjalë, as ma ka vnu veshin që kum thonë, as si ka interesu puna jem. Jo, bab, ai ka dasht me më çu me zor në shtëpi. Qysh më në me zër? Po, bab, Po ai nuk është as i njeri. Ai, ai, ai nuk është as i familje. jo, bab, ai ka dasht mu me më çu me zor në shtëpi, nga më ka thonë që baba më ka thonë me çu në shtëpi. E jo veç me u taku me to. Kush more baba ka thonë me qu në shtëpi? Po, ai kështu më tha. Ma bre qika jam, ma bre qika jam se, ma bre se mu nuk më më rren. Mu Nuk nuk kam mundesh se- me më rrejt. Ai, unë e në gjë që 20 vjet atë njeri, unë janë gjë babën e këtë familjen, edhe fare fisin e tina. Bab, unë nuk kam se me trejt, ma mirë se që më njeh ti mu, nuk më njeh kërkush bab. Qështu është, deri sot po? Po, qysh, qysh po mund me thonë që Halili pas ka thonë hajde se po të marrën e ty të shpia. Qysh bëhet Po, kjo? bab, ai kështu më ka thonë, madje më tha, baba jo më tha që sot ti me ardhë me mu në shtëpi. A je sigurt? Po, bab, Halili. po, bab, Kështu, Halili, Halili. po. Ejo, edhe kjo po bëj ka vaki. Halil, Halil Zeza, me dy ftyra. E, Halil zoti pat marru mos met. Ha mu më gjete me më tradhtu, me zemër të thyme. E, Halil, ani thejke, kam ardhë me punu, pa pare. Ah, ah, Halil. Ah, qike, shike, demek, me marrë, qiken teme tradhti, a? A u lodhe, o Mustafa? Jo, s'u lodha. Pse, a, fort po të intereson ty, a jam lodh, a jo? Po më pas përshëndes për pas mësov, se je ma i moçëm edhe kom shumë respekt për ty. E di, e di, e pashë sa kishe respekt. Pse shka u bo, pas mësov? More mashtrus, mashtrus i keq ishe ti. Kush të paska rrejt, a kush të paska shti, a? Qysh more kush të paska rrejt? Unë e qita qiken, qysh e lype, me fol me ty. E ti? Jo hajde se ka thonë baba jot me ardhë me bujë te une. Ja, ja, të paska rrejt. Na jena dal, veç dy minuta të kallzova dhe filla ika të kallzova në shpi atë ditë ku keshte ti. Po, edhe ke këqyrë me marrë me zor. Ja, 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 nuk është. Jo, po, edhe dorën ja kishe bo vred. Ja, ma pale ka, ka vrau dorën e ma la fajin mue. A, dhe po munduar me ma bo që. O, na, o, bas më sto, e, na, veç pak, shu, shu, veç mas gjuj, mas gjuj, ja ma unë të kohë mas gjuj. Ja, ja, ja ti plumbin e meriton. Ja, o, nale bre qetëso, o, qet... Nuk u dalë birë në unë e hala. O, qetëso, veç pak. S'kam qa mu qetësu, hiq me ty, hiq, hiq, ama bash, hiq. Qo, ma, ma, ma tofi plak. Një kom dhe një mirë kishe pa të drejtë e armën. Kush je ti? Fol, fol. A do me m'vra, a? Edhe? E tani, a do me marrë qiken? E marrë. Po, e çka kimi thonë? Ta kom vra babën. Mas mas gatë muhabetin. Mas mas gatë muhabetin edhe kur, mo, kurrë për jetë mas gabo më m'dolë përpara. E more njeri i poshtër. More njeri i poshtër. Po më mshile gojën, sa s'ta kom mush barkin barut. Nuk e msheli, deri sa të më msheli ai nalt. Mos e zgat muhabetin më shumë. Nuk tutna unë pej rrencave frigacaka. Hajde gjuj! Po, e, ajo është allti e prish, e, e, ti. Mas gjuj. Ik largo! Mas gjuj. Mas gjuj. Ty, plumbi, është pështim. Po ti duhet me të lanë sakat. More njeri i poshtër. Deshta me ditë, a kam punë me burra, a me faqezi. E shyqyr që e zbulova, të vërtetën. More tradhtar, se qika me drejtë e paska pas. Mos shoh mo kurrë në oborr temin. Majmun! Wallahi, ka shumë u vanu. Shalla s'i ka dalë diçka më. O, trimi molëv. Ku je more ti azgojnë? Që që, ka dalë, ka dalë, shka u zbehë në ftyrë. A po më gje? E, hej, me mushër. Se ka gja zgonë më dole a dit pi, pi, pi molit. E lype Pa ko drangua, shka të deke vetja. Edhe këshyre mund poshtërsu nëse asaj farë erës. Kush po menen që me erën? Qysh a ki ti me erën? A menen që si kur njeti si, si mu zatet me mua? Po që më zati qa, unë erën s'ta lo kur hiq. Me rosha hadetin qitë sekund. Po gjuj more? Qysh gjuj? Gjuj. Ti erën me dorë s'ki me guxu as me prek, era është e jemja. O kur njetë, kur po, njetë s'ka me besatu me to, që të? E në koshe besatu ti që të edhe në që të ka me ta qanin si tash në lule të bojë. Hajde more gjuj! Edhe këtë ven ku, ku ka ke besatu, ti që ki lis, këto me rraj ka me orë me nxerë. Po gjuj! Masi je trim!